Përshëndetje të dashur nxënës. Sot nga lënda e duaj shqipe, për nxënësit e klasës së dytë, do të zhvillojmë një mësim që titullohet Fjalit pohore dhe mohore. Çka tregojnë fjalit pohore? Ashtu edhe çka tregojnë fjalit mohore. Eda ka një biciklet me tri rota. Eda ka një biciklet me tri rota. Është fjali pohore se ka biciklet. Eda i kërkoi vëllait bicikletën e ti. Eda mund të shkoj në shkollë me bicikletë. Eda mund të shkoj në shkollë me bicikletë. Fjali pohore. Vazhdojmë tutje. Tani e ka radhën fjalit mohore. Eda nuk e nge dot më bicikletën me tri rota. Pra, shikojmë këtu të gjithë së bashku, fjalëzën nuk. Dallohet nga ngjyra, sepse Eda nuk e nge dot bicikletën me tri rota. Është fjali mohore. Vallai nuk ja dha Edës bicikletën. Përse fjalëzën nuk e kemi një ngjyrë të kuqe. Nuk ja dha vëllai Edës bicikletën. Eda, s'do të shkoj në shkollë me bicikletë. S'do të shkoj. Pra, edhe këtu kemi një fjali mohore. Si që pam, se fjalit ndaheshin në fjali pohore dhe fjali mohore. Fjalitë pohore, çfarë janë ato? Ato miratojnë, tregojnë diçka të vërtetë, si që pamë edhe shembullët e më parshë. Po fjalit mohore? Fjalit mohore kanë mbrenda tyre fjalëzat nuk dhe së. Të kuptojmë. Ala më mirë, do të përgjigjemi pyetjeve në dy mënyra sipas modelit të dhënë. A i bleu gjyshi Edës një bicikletë? Dhe kemi këtu dy përgjigje, përgjigje në na dhe përgjigje në mbe. Në qofë se qarkoj përgjigje në na, po gjyshi bleu Edës një bicikletë. Atëherë, kjo fjali, themi se është fjali pohore. Një që fse qarkojmë në nbë, jo, gjyshi nuk i bleu Edës një bicikletë. Atëherë, me plot të drejtë, themi se kjo është fjali pohore. Dhe shkojmë edhe në tutje, a ishte e kuqe bicikleta Edës? Në na, po, bicikleta Edës ishte e kuqe. Fjali është kjo? Sigurisht edhe ju do të përgjigjeni, kjo është fjali pohore. Në qoftë se kërkojmë bëjën, atëherë, jo, bicikleta e Edës nuk ishte e kuqe. Çfarë fjali është kjo? Do të më përgjigje dikush? Me siguri, edhe ju do pajtoni, se është fjali pohore. Për të bërë gjërat ende më të qarta, kemi paraqitur një tabel. Shikojmë me vëmendje. Eda ka një dëshirë. Është fjali pohore apo mohore? Eda ka një dëshirë.
pra shpohore. Eda nuk ka bicikletore. Nuk ka. Dhe thën, është fjali mohore. Pëllaj, nuk ja dha bicikletën Edës. Ju kutohet, ajo nuk. Dhe thën, është fjali mohore. Dhe tani, për në fund, shkojnë me detyrat e shtëpisë. Detyrat e shtëpisë janë të dhëna. Shkruaj tri fjali pohore dhe shëndroj ato në fjali mohore. Punë të mbarë dhe miru pashë.